U shkriva duke qeshur sepse sot mësova emrin Andi që ka kuptimin shpirt në gjuhët kelte dhe ato gjermanike dhe përkon me fjalën shqipe anjëm të fry. Është zbulim i jashtëzakonshëm. Në fakt, dita e enjte është dita e Zotit që të fryn, që të anjë, dita e Zotit të erës. Sot është një ditë e veçantë sepse është dita e Zotit të Erës. Në gjuhën sanskrite Aniti ka kuptimin marr frym. Kjo është gjithashtu në gjuhën e Avestanit, Antia, marr frym, Parantia, nxjerr frym. Kjo është në gjuhën helene, Hanemos, ka kuptimin erë, por ka kuptimin edhe frym. Kjo është në gjuhën latine animus, i thon shpirtit. Pra, mund të gjendet kjo fjalë në gjuhët kelte, anadl, i thonë frymës. Kjo fjalë gjendet gjithashtu në gjuhën gotike uz anan, ka kuptimin nxjerr frymën. Kjo gjendet në gjuhën nordike ond, i thonë frymës. Gjendet në gjuhën gotike andar, i thonë pikërisht shpirtit, erës, jetës. Gjendet gjithashtu në gjuhën gotike anda dhe ka kuptimin me marr frym. Kjo fjalë gjendet në gjuhën anglosaksone odian, do të thënë fry fort, dhe me sa duket është e lidhur dhe me perëndin Odin, perëndia e erës. Kemi në gjuhën nordike andi, që do të thotë shpirt, frym, jetë. Pra, siç e shikojmë, kjo fjalë gjendet në gjuhët gjermanike kryesisht, është në gjuhën anglosaksone ando, anda, ka dhe kuptimin marr frym shpejt, do të thënë jam shumë i zemëruar. Ka dhe kuptimin nxjerr frym shumë, do të thënë shfryj. Në gjuhët slave kemi vonjati, i thonë erës, asaj që i vjen erë, dhe prekëndej vjen fjala ohati dhe uhati, po ashtu nuhati është në gjuhën serbe, por kjo është dhe në gjuhën shqipe dhe mendohet të jetë huazim. Ndërkohë që fjala anj është në gjuhën shqipe, pra ndoshta është huazim, por gjuha shqipe është formuar pranë gjuhëve slave. Pra, nuk është huazim i pastër, duhet të parë kjo në kontekstin e fjalës anjë dhe fjales hunda. Gjemë rëndësishme është pikërisht fjala kënjem, që është formuar me pjesëzën kë, që do thot me, dhe kjo është origjina e fjales koine, ose koinon në shumës gjinore, dhe është origjina e të gjitha fjalve koinon në gjuhën ilire, por edhe atë helene. Në gjuhën tokariane kemi anjm, që do thot jetë, shpirt, pra është një lloj si në gjuhën shqipe, anj. Në gjuhën armene kemi holm, i thon erës. Dhe si që shikoni, fjala anemos është edhe në gjuhët kelte, edhe në gjuhën sanskrite, edhe në gjuhën helene. Pra atyre që helenve ju duken si fjalë origjinale, këta njerëz quhen turbo helen dhe janë shumë të ngjashëm me turbo albanët, dhe ata thonë që çdo fjalë shqipe e ngjashme me helenishten është huazim nga helenishtja. Tani e kuptuat se cilët janë minoritarët që në akuzojnë që të gjitha toponimet ilire janë greke. Pra sot mësuam origjinën e emrit Andi, ka kuptimin shpirt, jetë, frym. Mësuam fjalën e enjte, është perëndia e erës. Dhe mësuam fjalën anj. Mësuam gjithashtu që nuhat duket si huazim nga fjalët slave, por ka lindur në të njëjtën kohë, ose pranë tyre. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. A jeni të gëzuar që mësuat origjinën e fjalës Andi? Edhe unë gjithashtu.